Unë i kthyem përsëri në studio e tash është momenti për të rejat e motit, shohim si do ta kemi motin gjatë kësaj jave edhe nëse do e kemi ftoft si momentalisht. Mirë mëngjesi, mendim. Mëngjesi vjus. Si je? Mirë, mirë, fa më ndirët, mirë, veç ftoft më ngjezi sot. Jemi kanë brrë. I Vikendi ftoft pak ndryshum temperatura se tullta. shtunën e patëm vranësinat nuk mundën më hjekë këtë për venë, do të disa pjesë të është ka posa të këtu intervallë me djelë, po ditën e gjeshme pak patëm ma shumë intervallë me djelë dhe temperaturat kemë pak matë nolëta dheri 6-7 gradë Celsius, nduk a gjithë në dhejnë 8, po nduket kanë mri. Mirë po sot më nxezi këtë gjamë në ngritë, vjus dhe minus 5, kështë zbritë në raportin e Prishtinës temperaturat, dhe të tepër fëtëfta. Edhe kjo jo, po duke që ka me najtë edhe në këto temperaturat, ne su fillimisht të kemi një rritje temperaturat, po do tjetë një javë me mëtë mjaftë dinamik, dhe të përgjësim bi kontinentin e Europian për pritët me pas shumë ndryshime citatës meteorologike. Mirë po, po nalën mas pare të nënturi, për këtu 15 ditë e para, nëse mundet edhe regjia me në përgatit slojtën e parë, që do të të e për vetëm 15 ditë e para, ja është nënturi këgja i ftëft, saj për ketë mesatarëve, temperaturëve mesatare, me një temperaturë mesatare dikun për 4.9 gradë Celsius, nëse mundet regjia pak me shku me slojtën e parë, të shkujmë për viteve 50, do të qysh i kemi pasë temperaturat për këtë gjysë mujorë të parë, do të të pinë pari demet 15 nëntuar, për shqie që për momentin e kemi 4.9 gradë Celsius. Edhe në krasi me vitin e kalium, vjus 10.6 ka qenë temperatura mesatare, do të të vetëm këtu 15 ditë e para, që është 6 gradë Celsius e kemi ma ftoftë se vitin e shumë. Edhe në përgjësime se i shuajmë gjatë viteve të fundit, Pej 2011 nuk kemi pas temperatura ka shtullta do të të në këtë gjysë mujur të portë në nëturit, edhe për ata po më do këtë pëvrejmë ma shumë këtë farë ndryshime se jemi mësu viteve të fundit me pas pak ma të ngrët të turin, ma të butë të temperaturat pak ma të nalta, a këtë rejk jemi 4.9 mesatarja dhe për këtë periud kohore do të të mesin e në nëturit, prej 2016 nuk ka pas temperatura ka shtullta do të të që ju kanë afru 0 gradë Celsius. Tash këto ditë i patëm më dhe ditë në 2 gradë Celsius temperaturën maksimale, gjatë ditës të premte dhe të shtunës. Dhe e sa përhet fundit në 2016 në kemi pasë 0.9 gradë Celsius dikun ka mesin në nëturik. Kështë që është një periullë këtë eftëft për jemi të shku për momentin. Me këto vijat e ndërprejme dhe tëtë 5.1 gradë Celsius, kjo është temperaturën mesatare e në nëturit dhe tëtë për periullë 1989-2010. E për momentin dhe me thonë për 0.2 gradë Celsius jemi ma ullët me këtu temperatura. Dhe thotë të mandin në nëtur rrëth vlerave mesatare për momentin është të dukë që përshkën. Ta është të shojmë në këtu ditë e fundit dhe ditë e fundit të nëturit që fa temperatura për mërëmi. Ta është i shojmë pak a shumë për shkurtimisht. Po shkujmë të tojtë i tjetër të këthejmë pak për mujnë të turë dhe të të nivel vendit në bazë shërbime për dëshime klimatike Kopernikus, për në delë që është të turi ma ingrat nivel vendit për vitit 79 me plus 1.5 gradë Celsius, mirë po dy fish ma iftës vitin e kalumë dhe të turi ka qenë me plus 1.5. Nderi son 2021 ne kemi pas minus 2.4 që ka qenë ma iftëfti pas viteve 2010 e 2011. Do të në përgjësi të turët janë edhe nivel vendit dhe ka një farë trendit të rritjes deri për 0.8 gradë Celsius në është të nëmbi vlera mesatare. Shkujmë të ashtë të periuda janar të turë, që jove në kalu me pomë edhe për Prishtinë, që ka qenë ndër matë ngrotat që do të 2024 ta vetëm se po është vite viti maj ngrëtë në Prishtinë, vetëm regjia nëse mundet me ndru slojtën, okej, dhe të të është jash zakonisht maj ngrëtë a nivel vendit, plus 2.6 gradë se si u zvjus, 1.6 ka qenë 2007, me analta që e ka posë rekordin dhe i tash, po të është 2.6 gradë, për 1 gradë se si u së është me analta dhe për ata dhe të është në ashtë këtë, ma që në nëturi visi është ofër vlerë mesatare, për të këndër që mësë dhjeturi për në me të për fëtëft, është mësë përshkojmë farë për ju dhe ma të fëtëft. Me dhe me vëdu... Me kalumë gjatë kësaj për një ju dhe, po ndukë që po të ati kemi pasve si dekanë. Po basha. Se ju që kemi pasve më shumë. Dhe dimri ka se në te për i butë, po të ashtë për duke që
me këto trende që shpo shiet në turit, ndoshta mundet me pas diçka me qenë ma i ftoftë edhe turit, po i shuaj madh ato më në fund, po njerë përflasim për periudën janar të turit, dhe thotë është tepër, tepër, e ngrëtë edhe ky vit, ju vetëm nivel global, po do të thotë edhe nivel vendit tonë, po pritet që me qenë ma i ngrëtë, edhe të ndjeshë ma i ngrëtë. Shkojmë te slajdi tjetër për treshënat, flasim pak. E për treshëna këtë vit jemi pak më keq, do të thotë nivel vendit janë dikun 70 mm më pak treshëna pi vlerave mesatare, deso vitin e kaluar kemi qenë 111 litra më shumë ka pas treshëna në këtë periudhë kohore, edhe kjo është porraditet si periudha e 10 më e thotë pi vitit 79 nivel vendit. Mirë, po duket që sidomos këto dekadave të fundit treshënat më ekstreme, më të lakshta kanë qenë më të shpeshta, sidomos për 2014, 2016, 2018 dhe përqujnë trenin të pak ma shumë në rritje, për shkak se i kemi pasat për judhë thatësirës në mes të viteve 80 dhe dejka mesin 90-ave, që kryesisht edhe është vitin 1990, kjo për judhë janar të tërë është më e thata me 213 mm më pak, edhe në 2000-ën e ka pas më pak treshna, si kurse edhe në 2008-ën, mi po po vrejt që matë lakshat i kemi pas në 2014, 206, 201, 2018, në kështu që kjo përvendohet së trendin në rritje dhe të përka pak ma shpesh treshën a matë shumëta në këtë periudhë dhe janar të tërë, po edhe në përgjësi edhe në vitit kalendarek. Mirë po aty këtu mundën më shfosh si periudhë dhe thatësie dhe të që 2017, 2019 edhe tash për duke 2024-ta, po të shojmë apo ndryshën gjatë kësa jave të ashti. Shkojmë për situatën sinoptike të shojmë qka për barashijet e vijos. Do të tëtë ne ndryshëm total i gjendjes sinoptike në krasim e jave në kalume që kryesisht ka qenë ma e dominume për anticikloneve. Tash për barashijet një sistem ciklonik me orë për Atlantikut dhe më zhvendua së më ndaj pjesët Baltikut, po do tjetë një ciklon tepër i fuqeshëm, do të tepër i thellë, që pritet me arrit me zbrit shtypin atmosferike dhe dhe 960 milibar të qenda, do të rrethë Baltikut në atë pjesë, që është dikun për 50 milibar ma ullët. Edhe kje ma ndaj shpije edhe dhejtë për pritet me pas, do të të edhe të reshën atë qiut ma shumë mi kontinentin e rohjan, po edhe të reshën atë burës, do të të reshën atë burës për pritet në këtë jovë, edhe në Angli, do të të me zbrit, do të të dhe njëshët britanik në përgjësinë në Skotland, po edhe në veri të Anglis dhe të Velsit, ndështë edhe në pjesë të Londës mundet me posë të reshët borës, dhe e sa ka Gjermania ma shumë me posë irën atë fuqishme, do të të 70-80 km nërë, po nuk përjashtuaj mundësia për shërbimet me të legjikë Gjerman, me posë irën edhe ura. Neske do të të dhe 120 km në orë me frymë pjesë Gjermanisë. Dhe atë fundit vitit apo në fillim të todet? Këto ditë, jo, se do të të parashit me orë që këtë ciklon tepër i fuqishëm, edhe këtë ndryshon këtë panoramën meteorologjike në bikontinent, do të që patëm në jo, këto jo aftë e parat në tuajt i kemi pasë këtë stabile, për të ashtë këtë për ndryshon situata. E Kosova? E të ashtë i ma detajshë dhe në Kosova. Jo, jena, juftëm. Vetëm për shjetë, vjusë, sa ma dendu në janë këtu vijat, izoborët në farmirë, nëse në këtë rast janë parasjesin këtu fushat të sipën më barike janë në alësi pak matë në alta, dikun 5.000 metra, po sa ma dendu në që janë, erënat janë matë fuqishme, që do të të dhe përgjësi erënat fuqishme, po duket që kome pos edhe mbi vendin të unë. Po do të të komplet një ndryshim i situatës sinoptikë. Natërisht, nuk është diqka e është zakonshme për mujë më dhjetërë është normalit, do të të me pos sa ma shpesh stuhime ardhë bi kontinentin e Europian, edhe pa tjetër atu më dhej me reflektur dhe edhe në vendin të unë. E shkojmë të ashtë të masat aerore, që vetëm nësë mundë të gjia është animacion, do të të mi po që është po dëpërtujmë. Do të të i kemi këto dëpërtime për zonave arktike i ftofti për shiet që mërinë edhe dhejmë fundjoves mërinë edhe mbi vendin tonë. Që që ka një levize. Mi po nësë mundë është me vrejtë, kur vjen vale a parë, ka pak një nëzëci vjen masënej edhe prapë edhe një vale e dytë. Kështë që do të të ka një ndryshim temperaturave shumë të madhë, do të të prej ditës në ditë. Edhe në fund mandej po pritët në fund tjovë, do të tek gjatë dita e djeles, mandej ma ngrat, mandej pak masa ma të buta me dëpërtu në birajon, edhe ndështë a i tjetër mandej pak
një qëtësi e gjimë pas kësoj stuhije që përkallon edhe që ne i silë të masat fëtofta. Shqim të animacioni... A duhet me pas kujdes, ndoshta? Ta shqim shqim i shqim edhe se dhe popritën edhe të reshet shumë të avios, do të të... Edhe në vendin tonë. Edhe në vendin tonë. Shqim të animacioni tjetër... Nështu një mande i se kemi ditë që ndodhje. Që këtë e në animacionet e treshën, që përpritën rrëth balkonit përgjësia Peninëve, do të të kemi dy volmë, e para vjen në dikun të mërkurën të etën, që i bjen në so treshën, a mandej kemi edhe për të prempën të shtunën treshën atë, dhe të talë, në gjatë kësoj ove dikun mundet më akumulu deri 70 mm treshën në pjesë të ullë të atë vendit. Kjo është ndjeshë ma shumë se sasia e mujit në nëturë, dhe të të ndërsa këtë reshet e në nëturë mundemi mi posë vetëm gjatë kësoj ove. Ma dhe më pjesë dukazinit për vrenë, me në gjysë ma të kaftë, që parasitën reshet edhe në binë 100 mm, dhe iso pjesë vërjore talë të Shqipërisë, për edhe kamali zi mundet me posë edhe dinë 200 mm të reshet. Dhe të të ne javë tepër dinamike me treshet shumë të atë shiut, po që besa edhe burë, me sen se po dëpërtujnë ato mosat fëtofta aerore, pritën me posë edhe reshet burës, shkojmë të slojti tjetër, të shkojmë për... A shme interneson me ditë komunat, ose dhe drejtoni të caktume, a e shikojnë këtë pjesën në motit, ose a jenë plagashme? Zakonisht ato informuan, ose prej institutit të nërëtë e legjikë, nëse jepin ata farë alarmin, nëse... Po menoja i manin parasysh këto thirje? Pa tjetër, për komunë Prishtinës, pak i kemi posë gjatë verës, kërë kanë ndonë me do... me do njoftime, edhe pse ndoshta ishte pak ma problema e parashikimi aty në stuhive, po këto janë tashti, janë reshe vjeshture do të që janë matë parashikushme, do të... Matë sakta. Matë sakta, se ato të verës janë që bonë ad hoc, do të të në moment mundet me ndodhë, më dhe mësë më kryu heqë stuhi, po parashikime të epin mundësi me ro të reshëna, kështu që edhe në varët ato të verës janë tepër të lokalizume, a këto përshjetë që mundet me shenë pak ma të shumëta. Nuk planojmë fjalit të tipet në kazonë pa për nga ditë. Jo, këtër jo, jo. Këto janë reshet e parashikumet burës dhe të të që po pritët mbi Balkan për më përgjësim pjesën matë mohët kontinentet e Europian, pjesë që ndruar, për si dhe mësë pjesë të verjore, Skandinavi, atje po pritët me posë të amonë dhe stuhi burët dhe të me posë të reshën atë matë shumë të atë burës, po edhe mbi Balkan po duke që ka mundësi me akumulu, si dhe mësë në pjesë ma verjore, me qenë se ciklone, me qenë se atë pjesë dëpërtujnë ma shumë masat e fëtët ajurë, ka gjithës atë 50-70 cm ma akumulu të reshën atë burës, në pjesë ma malore të Kroacisë, për ndërshë edhe në disa pjesë të Bosnjës, deri Kamali zi, po dhe të Alpët Shqiptarë për vretë, që deri 30-50 cm të reshën atë burës mundet më kryu qoftë në Alpët Shqiptarë, po dhe ka bjeshtë të sharrit, deri sa nëllësina për momentin, është mundësia dikun 15-20 cm, ndoshta me ro të reshën atë burës. Mirë po, që shë përmena... Mise malore. Jo, dhe në pjesë tullëta, ndoshta ka mundësi vjus. Së pak të nështë 15-20, jo, po këtu modelet parashiku se mundën pak me posë në dëne... Mësë më qenë fortë sakta, po së pak të ndenë 10 cm, por... E po të që shkosh osilime temperaturë, shumë të mëdha, kështu që nuk besoj që mundet me majtë, nuk shëndërën. Dhe të të ndoshta, kjo mundet me, si sasi ndoshta bjen, po shkryjet shumë shvejtës, ndoshta dhe mundet më shëndru këtë në shi, varet ashtë që shëndryshën, se është tepër në ndryshim i madhë i temperaturëve. Qa vlenë me cekë vjus me ato të reshënat shumëta, ta është ajë sistemi, si pas sistemet e paralajmërime për vërshime globale, jepe mundësia që ndoshta në gjatë kësoj periullet, ose gjatë kësoj jove, ose të shku gjatë jove, se tjetër, për këtë një treshë, ndoshta mundet me posë vërshime në pjesë dukazinit. Ashtu jepe mundësia, për shkak treshëve që janë të shumëta, me sigurin ndoshta mundet me posë përmbytje lokale, përmbytje që fejta për shkak treshëve që mundet me sena për këtu. Po, zakonisht. Po, me të vërtet edhe rjedha lumbardit të pjes, po edhe rjedha drinit do të pik linës, ajo pjes mundet me posë ndoshta. Ndoshta, shumë ma detajisht për institutit, i murim ato informata, me qenë se ata jenë të lidhën edhe me sistemin e pralajmimit për vërshime evropiane, që japin ma detajisht mande ata
ato mundësi, ndoshta pritet në një prononcim për tyne, po kështu ke parashikimi ditën e gjeshme, po mendoj, tash ndoshta mundet me ndiku, me ndryshu diçka. Ok, shkojmë të trendet ma detaje do të të përket jofë, që përshjet vjos sasia të rishënave gjatë këtyne dhe spaktën në Prishtinë, do është atë mërkurën edhe dhejnë 10-12 mm mandelë të ajten, se me kalimin ditën e ajte vazhdojnë të reshën atë dhe mundën më shënëru masën e reshët bërë për shkak se temperaturat për zbrejsin shumë dhejnë në 3 gradë se si usë maksimalit, për mandej të premë të në ka prapë një rritje temperaturëve, përshen? Dhe të fillim i fillon, së dhe lënesër e kemi kërësisht, së dhe mos, së dhe mos është më të ikthjellët, kërësisht ikthjellët temperaturat shkojnë deri në 10 gradë Celsius maksimale, ndoshta më shumë, edhe ditën e nesër më shkojnë deri 10-12 gradë Celsius, të mërkurën edhe deri në 13 gradë Celsius, po të mërkurën mandej fillojnë ato treshënat që vazhdojnë gjatë natës me kalimin ditën e ajte, edhe të ajte mandej fillojnë shëtu mosat të ftohtë ajruar me depërturë dhe shëndrujnë me një ashtu mundën me shëndrujnë në rishet dëborës, se temperaturat vetëm për zbresin dhe në 3-1 gradë Celsius, që janë mjaftushme, dhe thotë, me shëndrujnë të rishënat në borë, dhe erë në atë fillojnë me fri piveriut, dhe thotë, drejtimet të përshëndi kemi piveriut, po kome pas edhe erë në, dhe thotë, edhe të mërkurin mundën me pas erë në matë shumëta, kërësisht për jugut, për mandej, tajten në ndryshojnë drejtimin për piveri lindjes, dhe e sot premten, shqyqët dhe thotë me ordin, e një tjetër shtjelë ciklonike, janë isë me fry prap jugë. Do të prap fryn jugë dhe i rritë temperaturat dhe në gjashtë, tash ma më fëndët që kanë do parashikime dhe dhe në 9 gradë se si usë, gjashtë dhe në 9 maksimalet, kështë që ajo borë që mundet më akumulu tajten, shkrijet me njerë dhe të premtët, për me kalimin në shtunën, sërish zbresin temperaturat edhe prap shëndruan në rishet burën. Do të të kemi dy shtjela ciklonike që përnavim për njerë. Një mas një. Për ato e kemi një ndryshim të tepër të madhë edhe temperaturave, edhe të reshjeve, edhe mandej të shtunën për shpesojmë përfundjavë mandej me përfundu kjerë pjesët e këtyne të reshjeve, edhe mandej të shkujohën tjetër përparacitet një situatë pak ma të temperaturat përshje djelen minimalet nëse këthjelet motit do të zbresin edhe demi në 6 gradë Celsius gjatë ditës djel, për temperaturat maksimale e morri një trend të rritjes, që ndoshta dhe të martë në të mërkurën, sërish rikëthejen bivlera mesatare dhe të dhejnë 11-12 gradë Celsius edhe e në atë kërës është përfrinë mandej për jugët. Vetëm do të tepër një ovë dinamike vjus, edhe me posë kujdes do të edhe më vëzitje, me qenë se kër ndryshujmë këto masë ajruar, mundet me pas, i vetëm kër shëndruan ato reshet, për shiut në borë mundet nga njerë me ra dhe shi i akullt, që do të autostradat, ose rrugë në përgjësi mundet me ngri, ose me ra si në formë së qote, do të reshet përzimet shiut borës, po mundet me botë rrugë tepër të rështëqme, kështu që me pas, kujdes do të gjatë kënjë dëtve. Së të mos edhe na që ngutemi për një punë me mëri shpejt. Së në mësuarët më nëzjesit, kur po është kjo rush hour që i thujnë, edhe mas ditë më ndi. Po do të të një avë tepër dinamike, jo se kemi me posë, në atër është ka paqartësi endet shumë të me qenë se nuk dhjetë kjo trajektura e ciklone ka mundën me kalu, po më përgjësi të eshënat për duke që janë shumë të, po shikoj do të temperaturat këtë diskrepanësa, do të në basë modeleve lerat ma tullëta dhe ma të nalëta temperaturëve maksimale po dalojnë shumë. Do të të shqyshojë tajten edhe pse përjep 3 gradë Celsius, po ka shansa nëse ndryshon diqka në moment fundit me qenë edhe ma të nalëta, dhe në 10 gradë për shemë, ose të premë të nderi edhe dhe në 15 gradë, ka gjosa me qenë lerat ma të nalëta. Po për momentin do të për momentin janë këtu temperaturat është varsishtë që është ndryshojnë më varet, mundet me ndryshu diska në moment të fundit. Oke, po vazhdojmë pak ma përpora, just, ku përdu me ndërlidhe 2011, masë i patim temperaturat ma tullë të gjatë në turit,
E mon men mëse i dimnë në 2012-ës, soj i ftoft ka qenë, si do mësë pijanojt. Ta shte shujma për në përsëritët, a ka mundësi atë umë në ndodhë, ta shtu. 2012-ta është me bonën e madhe? Po, 2012-ën, që fatë me pjusë atë pijanojt, si do mësë një anash, shkurt atë ajo për ju lëgoti një mujore që kemë me trejshë më të shumë të atëburës, dhe temperaturën më të ullëta. Në 3 metra. Pjesë-pjesë më duke të pjesë... Ta beja e di që është të diqka. Kërënështë pjesë të dukazinit mundet me posë ma shumë të eshënë. Ok, të shojmë dhe thëtë për mujnë djetore, temperaturat me gjitha të pëmbesin pak ma tullëta, pej vlerë në krasë me këto vitet e shkume, 0.5 dhe 1 gradë, si usë është për rrëtë rajonit tunë, me gjithse pjesa linduare kontinentit Europian nën stop për paracet këtu sinjale mi posë temperaturat matë në olta dhe për ne dhe në 2 gradë si cius si do mësë ka Rusia vërë pëndimur atje, po si duke të dhe në këtu ndosha ka mundësi me dëpërtu pak mosa matë fëtëfta i rurë pri Arktikët dhe me mimoj temperaturat pak matë tullëta, po në përgjithsi po duke të një mundësi që anticiklonet me qenë pak matë fuqishme do të gjatë djetorit. Si kur në tërë që i patën filimin, edhe djetorit me sigurit që dominuet prej anticikloneve mbi kontinentën Europian, edhe këtë paka shumë për mujnë me vrejt prej treshënat që duke që japin sinjale me treshënat me qenë pak matë ullëta, kërësisht rrëth bazenit me zdëtorë me këtë njyën e verë që do tëtë ma pak treshëna me pos për vlera mesatore. Bi vendin të ndështë të trejshën atë mundën me qenë ma ofër normale, dhe sa ma të shumë të për në parasitën këtë në veri, dhe të bi ishët Britanik edhe nbi Skandinavi. Po temperaturat dhe të ma tullëta se vitin e shkumë. Shusë dhe të nësë dhe në turi për më mërë, po është ofër vlera normale, ndështë dhe dhe turi pa ka shumë mundët mi posë këtu vlera. Shkujmë të janari, të muj i dytë i stines meteorologjike dimnore, pak a shumë i njejtë i konfiguracion i izoterme për mbetët, dhe pse pak ma shumë për duket, ma shumë temperaturat ma të nalta me qenë bje Evropën që ndore, po rrëtharajon e tunë për duket që janë ma të tullëta, dhe të 0.5 dhe 1 gradë Celsius. Janë ma të ngrota për vlerave normale, po ma të tullëta në krasi me vitin e kalumë, dhe së dëmës këtu një sinjal për japë Anadoli që i ka temperaturat te për tullëta këtë ofër normaleve, edhe pjesa Iberis që ndoshta me unët me posë ma shumë dëpërtimet mosave aerore ma të ftofta mbi pjesën përndimur edhe mandeve edhe mbi kontinentin edhe mbi Balkan, që se temperaturat pëmbesin pak ma tullta. Asoj për këtë treshën edhe në këtë skenor, do të të për janar, për asitët mundësia që me qenë me dominu anticiklonet, edhe në përgjithsi me posë ma pak treshën mbi kontinentin Europian. Mirë po që ka përduke të interesant vjus, që kjo gjep i gjithë bërë që përshjet të jone, do të të deti jonë. Këtu është një mundësi që do të të ndoshta ndo një ciklon mundet me dëpërtu edhe mu kryu në farë ndo një stuhi në këtë pjesë që me pruma shumë treshna. Mirë po edhe pëse përparasitën ma pak treshna në pjesë balkonit, me sigurin do shta në një herë mundet me dëpërtu këtë treshna, edhe me naprun do shta ma shumë treshna qoftë shiut për me temperatura tëllëta, do shta edhe të bores. Shkojmë edhe të muaj i fundit i stines dimnore shkurti, edhe për shkurt do të të nuk kondo një levizë nësaj përket izotermeve, anomalive termike do të të pëmbetet pak ma ngrotë. Pivlerë mësatuar mirë, po ma ftoft dhe të së vitin e kalumë. Shusë përgjësim dhe një gradë si susë komi posë vlerat mësatuar ma të nalta për normalëve, po në atë aspektin që shkemi posë të viteve të kalume, e kemi pak ma ftoft dhe të dimin përgjësim. Edhe në shkurt për metët, kjo pjesë e jonit ma aktive dhe të me kalimet cikloneve, që nëse në rast, si kur këtë këtë javë, në rast nëse dëpërtujnë ma shumë osa të ftohtë aerore, atër për në rritë gjosat që me posë në shalë dhe të rishet burës dhe të të dhe gjatë janarit edhe shkurtit për mbetën këto mundësi, edhe pse kontinentin përgjësi për duke që dominuat ma shumë nga anticiklonet, po ku ma skurë këtë ciklonet për Atlantikët, gjojnë ka i rru ka i herë dhe dëpërtujnë edhe na japin, na befasujnë mande me të rishna. Po në përgjësi këtë javë dhe tëtë, e povën, të e për ndryshimet drastike, kome posë dhe tëtë. Kështë
nximjet gati. Për temperaturat që zbrisin. Edhe çfarëdoj punë me grujes që e shfrytëzojnë me u bogati, mos me thonë që se kemi ditë. Jo, bashkë vëllai, so temperaturat po zbrisin edhe plus e po me edhe nënture që do të mbërzi ka temperatura të ulta për momentin. Tash në varet deri në fund edhe kjo gjysmëjori tjetër që është po përfundon, po mbërzësi do të thotë krahasim me viteve të kaluara nënturi pak më i ftoftë. E të shohim tash në termën to be continued, si shpo na merr dhjetori janori i shkurtër. Mbas këtu në parashikime do të thotë jesh pak më i ftoftë në krahasim me viteve të kaluara. Okej, okay. Më dëm faleminderit shumë për këtë informatat edhe në grafikat cilat i ke përngatitur. Faleminderit ju. Faleminderit që na tregove që me qenë kujdesshëm. Edhe në vëzitja, për shkak të temperaturës, apo po ashtu ndoshta për shkak të ftoftit edhe për edhe treshëve, edhe më bogati edhe për treshët, tash ti me siguri edhe. Po shpresojmë që pa dëme. Shpresojmë ju. Edhe a me shku gjithçka në rregull. Po shpresojmë. Okej. Okay. Si zgjon kënaqësimet pas studimit. Faleminderit.